Pas ftesës së Damian Gjiknuri për të mbledhur këshillin politik për të mbyllur reformën zgjedhore, Partia Demokratike ka depozituar propozimin e tretë për kompozimin e ri të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Duke qenë se socialistët refuzuan dy draftet e para të demokratëve, propozimi i tretë është i ngjashëm me vetë kompozimin e Komisionit të Posaçëm Parlamentar për reformën zgjedhore. Konkretisht parashikohet që përzgjedhja e kandidatëve të bëhet nga një komision parlamentar, ku opozita do të ketë një përfaqësues të vetit me të drejtë vetoje, njësoj siç është sot kompozimi i Komisionit të Reformës Zgjedhore. Sipas draftit të Partisë Demokratike, ky përfaqësues zgjedh 2 nga 5 anëtarët e rregullatorit dhe 2 nga 5 anëtarët e Komisionit të Apelimit dhe Sanksioneve, duke marrë opozitën në këto dy halka të KQZ-s. Për sa i përket titullarit të institucionit, demokratët propozojnë që Partia Socialiste të zgjedh 4 kandidat, nga ku përfaqësuesi i opozitës përjashton 2 emra dhe Kuvendi zgjedh 1 nga 2 të mbeturit. Sikundër argumentit të qëndrimit të majorancës se nuk i ka votat në parlament për ta miratuar, demokratët kanë futur edhe mekanizmin zhbllokues, ku listat votohen në blok dhe nëse nuk miratohen, ato rikthehen për votim në seancë, ku tani më do të nevojiten 84 vota kundër, e jo pro.